mundem se në këto, besoj se në çdo familje shqiptare ka patur kodet e veta, ndoshta jo kaq të sofistikuara sa pjesa, sidomos ka pjesa e babait tim që diskutonin me këto terma, por them se në censurë dhe në një farë mënyrë historia e universiteteve ka qenë aty edhe për të dhënë të kuptuar një publiku jashtë shtetit që shpesh mendojnë se diktatura është diktaturë në cilën askush nuk thot dot asgjë. Dhe kur qasen me këtë interpretim vendeve në zhvillim ose vendeve që kanë kaluar trauma politike, historike etj etj, i trajtojnë si idiot pak a shumë, sepse thonë që këto kanë qenë diktaturë dhe nga diktatura nuk kanë mësuar dot asnjë gjë, nuk kanë zhvilluar dot mendimin kritik, dhe tani duhet t'i japim neve mendimin kritik dhe kategoritë kritike. Dhe ajo pjesë ka qenë aty për të përshkruar natyrisht pjesën e familjes, biografinë etj etj, po më e rëndësishme për mua ishte, duke ditur që libri ishte edhe për një publik ndërkombëtar, ti jepja të kuptoja kolegëve të mi në perëndim që shiko edhe në një vend diktatorial njerëzit kanë kuriozitet, kanë kureshtje, përpiqen të mësojnë për botën e jashtme. Domethënë ne vërtet kishim censurë në televizionin shqiptar, po rrini me kanaçe gjithë ditën dhe me antena për të kapur Italinë dhe për të marrë lajme nga Italia, dhe i mat dinte me shumë detaj çfarë ndodhte në vende, në politikën e Italisë ose në vende, ai ju përmendët pak më parë simpatinë, ai nuk i kishte simpatia ton fakt se sa i kishte kureshtje, domethënë kishte një si objekt interesant intelektual, por edhe politikat e vendeve të tjera. Këto ishin gjitha mënyra për t'i dhënë ky përshkrim i institucioneve, i burgjeve dhe etjere etjere, dhe kodi që unë i dhash në libër, përshkrimin në kapitull, kishte ato funksion që t'i shpjegon të publikut ndërkombëtar që njerëzit edhe në diktaturë nuk janë dele, dhe kur diktatura mbaron nuk duhen trajtuar si dele. Dhe shpesh eksperienca e, me sa kam studuar unë, e vendeve në tranzicion, në takimin me ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare, ka të bëjë pikërisht me këtë mungesë besimi që njerëzit aty nuk e dinë, ne duhet t'ja mësojmë, dhe ndërkohë nuk kuptohet konteksti dhe recetat aplikohen në këtë mënyrë abstrakte që pastaj krijon pasoja shumë të rënda shoqërore.